Lësa tek ne, koncepti në shkollë të mesme, sigurisht koncepti i shkuarjes në kafe ishte pothuajse zero, se edhe në fakultet, ti nuk mund të shkoje dot dhe të uleshin në një kafene, sepse konsideroheshin vende ku uleshin të rriturit, çiftet, që kështu në shkollë të mesme në qëse kemi provuar kafen në shtëpitë e atyre shoqeve që kishin gjyshe në shtëpi. Dhe ato bënin gjithmonë kafen turke dhe janë ndanin mbesës, e ashtu filluam të mësonim dhe ne. Por nuk është se në fakultet e pinim sepse ishte një teori që kur je në sezon provimesh, 2-3 kafe turke pa tjetër se mësonim, studionim dhe pinim gjatë gjithë kohës dhe na u bësi rutinë kjo gjë. Atyre po dilje shumë do pije një kakao edhe kja di që sot në qëndër atyre quhej Tajvani dhe do me thënë aty ishte një vënd, jo, nuk ka pas. Kafe Flora, kafe Tek Opera, pa kafe. Flora, nuk, Flora nuk shkoni më të rinë, së të mos mbas 73-shit, mbas atyre historive, por ke Tajvani shkonim, dhe ne që ishim të rinj student, kishte dhe muzikë mbas dite, ishte një orkestër që luante atje, mund të pije kakaon dhe kënaqesh. Mund të themi që ishte një lloj vendi ku ti edhe dukeshe, edhe të shihnin të tjerët, edhe do të tregojë bulevardin. Dhe pastaj ishte Giroja, e kupton që kështu ndonjë takim të parë, ndonjë dëshirë të parë për të njohur, gjithmonë për ne që ishim student dhe për ne që ishim të frekuentuesit e Giros Tiranës, ishte ajo që ne quanim atëherë Tajvani, se pastaj ta kemi bëjë ke bordura dhe shkonim pinim atë kakao ose një diçka, dhe me thënë... E mbaj mund takimin e parë në një kafene? Takimin e parë tim në një kafene, e mbaj mund dhe nuk dua ta them. Mirë në rregull. Betën sekret, betën sekret. Sot është shumë interesante atë. Edhe sot e sa ditë që u njohje dhe çifte që janë të lidhur, janë lidhur pra ka shumë janë bërë. Ne tani ne po fantazojmë tani për të. Do të thotë, ne do të jemi të treguar nga ndarmen e sot. Po e di që nuk më kujtohet... Për vetë kafja e parë? Kuela, ne besojmë të akërdit e tyët. Nuk e besoj... Nuk se më kujtohet se kur jam ullur... Më thënë, thash, ne ulleshim me shoqet e gjimnazit, universitetit, po jo për të pirë kafe në kafe, po thash lëngje frutash. Kjo po, ka qënë me klasën, ka qënë me shoqerin, ka qënë me miqë, dhe më thënë. Asgjë... Po atë kafe të një në kafeneja speciale. Atë kafe në parë speciale, manë? Që takim të parë në një kafene dhe kështu kujtohesh edhe më vëndën që aty... E asë të kam po, e vërtet. Nuk ka qenë me kafe. Të që nuk është për të treguar. Kanë qenë kafe gjithmonë me shoqërinë. Do, ishim brez më evoluar, sa ose të dilin me një gotë verë, thashe. Ne ishim... Nuk ka patur takime në kafe.